Ai që unë e burrit tem pi thom, thash, Loqk, a m'don, tha po. Thash, me bo unë me dek, çka bo ti? Tha, tranohna. E thash, që tranohesh, thash, okej. Ai, a kishe mujt tash mu martu me dikon tjetër? Tha, normal që po, tha, njeri tren, tha, çka s'bën? Jo po, jo po, po, qashtu kush. A njerë dhe qika me dhonër. E? Ku menova që ata po din, Po? as ata sen. Ha, Kur e këshyrë telefoni mu kish bloku, e të bona, e të bona zero, mërzita edhe ma shumë. Edhe? E mora i dhëndri, jam kështë për ndreq, tha që për këshyri. Po? E mora ndreq, tha që për të bën. Për ta ta përvaj, për prek numrin e vetë. Ha. A di mëri qa i dul? Çka? Dhëndër magari. Oj, e, hop, oj, e, hop. Po qysh e ki memoru, qashtu qysh e ki regjistru? Po ti, o të kom thonë në lexo ka një herë naj sen, e kishe di që nuk bën me regjistru ashtu se ta sheh dikush. Jo, po mirë e ki, valla, se leximi është e mirë. Po, Ama normal. fort, bre, fort a i mirë. Po, normal. A din ku pe di? Ha, Se aty njani lexoi ke sahatat e ujit. Po? Sot është deputet. Me dhe diçka. He? A mos pahiri punon në fabrikë të Milkës? Psa po do me thonë që me amël se çokollada? Jo, mëri, jo. Po më dukesh original sikur e lupa në reklamë të Milkës. A ti çka? Erdhi dhe djali erdhi. Po? Menova që ai po din diçka. Po? A sa hiç sen. E të qartna. E ku desh luta. Ha. E ti kthena. Ti e kështu e, ti ashtu e, ti s'bën e ti. O çka si thash? Dhe sa ma në fund, a di qa e thash? Çka? Se mos, ki, të natja thash. Po? Thash ti e debil edhe i papërgjegjshëm si baba jot. Po? Kur buri pe atjet. Mu, tha, po më thuj pa debil e i papërgjegjshëm. Thash ti më shile, se s'jam të folë me ty për ty. Po, bro. Nejse, s'ki vaj, se shëra. Asë në burrit tem se lo me folë diçka çka nuk din. Po. Sikur ke jo të s'ka di që ai so, po, nejse. Bile më kujtohet sikur sot, kur u patëm martu atëherë, rrugës u shku për komun, i thash, nga ti Loqka e, me thash, kur shkojnë atë ofiqori i komunës, Po. ai ka me t'vet, ti filan fistiki, e merr filonën për gru. Po. Tha, po, thash, dije, moje në men mirë që to, është hera e fundit që dikush të pyet ty diçka. Mirë i ke thonë. Bol mirë i ke thonë. Ja, ja, po bolke, shëre, shurdhojke, le, s'ka mo, a di që më tha? He. Tha, u, tha, po tash tha edhe she, tha edhe nin, tha një sent mirë, tha e pas na bo që bilet pas na shëru. Qa me bo? Po ti mu hala nuk më kallëzove ku a problemi i krejt qësajna? Që tash e bërë vesh. Ha, Ra nota. po, Ra nota. Po? Ran me flejt kejt. Unë e sytë kapsull trak, e këshysha tavanin. S'ën flejshe? Ja, s'misha me flejt për nervoze, për i mërzis, për i Ha. natit. E si të kom prit mu bo 4 i mëngjezit. Po? E t'ju kom afëru. Po? Burit aj të flejt, e kom shashtris. Qu? O, qau bo? Qu? Ha. Kush i ka fitu botërorin 2015-ën, futbol? Po? Tha Barcelona. Po? Thash, kush kryeson në Londër? Po? Tha Manchester City. Gulli i parë, thash në botëror? Tha Klose. Po? Thash, qa e pyta edhe diçka be për futboll? Me sa golla, garant? Me sa golla, diçka, po thash, me sa golla? Tha 16. Po? E, po më përkthehet, po qa dreqin ki, tha që po më veta, këtë sabah la sy të mshela, si na sabah s'mu qu, o, thash, kur më së qofsh e 700.000 dreqin t'hangshin. Për futboll po t'bjen men, a dje unë e ditë lindjen, ty s'tonë men. O, pse je nervoz? Qysh ja jemi? Çka ki nervoza? Mos vet. Hec, po të shkoj ga për ftyra. Po jam shumë nervoz. A mori lulen në krah djathtë paska. Shini. Qysh jeni ça po bëni? Oh, E një mirë, sa qysh jeni? Ça po bëni? A jeni mirë në em, qysh je? Oh, Ça po zgjallën. bën? A jeni mirë, a je rahat? Puna, së të nervoz, po shish. Ule, hajde ma përpara, qëtu si Alica ma e mirë. Po e po më pengat se jam të kajt. Pse moj qa kina që? Ta ndërë këto. Qa ki bre? Oj, kule, kallzom që jam pire me atë të natë nervoz me njëherë. Me njëherë kallzom. Po qysh mos me ka nervoz? Ha, Kërkujna në shpi teme s'pi bjen men për mue. As ati gjos tem, ja unë ndri që kujtë. ja, be, ja, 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 ha. heq, valla. Ha, qa u bërë, Erë pi fal. pune, kishë ma bjen ai dhurata i heq. As di ke qarë dite është mëri? Edhe? I thash, o ti buri jem, po pse më rrisë më ma bën herë na i dhurat si këty na herë që ma bëjshë si përpara? Po, A di qa më tha? Ha. A e din veç? qka? Ku ki pa ti peshkatori që e nxën peshkin me ushqy masanej? Po, ai të mëri se burra që ashtu janë. Ai që unë e burrit tem pi thëmë, thash, Luçk, a m'don, tha po. Thash, me bo unë me dek, qka bo ti? Tha, tranohna. E thash, që tranohesh, thash, okej. Ai, ka kështë muj tash mu martu me dikon tjetër? Tha, normal që po, tha njëri tren, tha, qka s'bën? Ja po, ja po, po, që ashtu thuj. A njerë dhe qika me dhonër. E? Ku menova që ata po din? Po? As ata sen. Ha, Kur e këshyrë telefoni më kish bloku, e të bona, e të, të bona zero, mërzita dhe ma shumë. edhe? E mura i dhondri, jam kështë për ndreq, tha që për këshyri. Po? E mure ndreq, tha që për të bën. Për ta ta përvaj, pe prek numrin e vetë. Ha, A di mëri qa i dul. qka? Dhondër magari. Oj, e, hop, oj, e, hop. Po qysh e ki memoru, që ashtu qysh e ki regjistru. Po ti, o të kom thonë në lexo ka një herë naj sen, e kishe di që nuk bën me regjistru ashtu se ta she dikush. Ja po mirë e ki, valla, se leximi është e mirë. Po, Ama normal. fort, bre, fort e i mirë. Po, normal. A din ku pe di? Ha, Se aty njani lexoj ke sahatat e ujit. po? Sot është deputet. Me dhe diçka. He? A mos pa hiri punon në fabrik të milkës? Psa po do me thonë që me amël se çokollada? Jo, mëri, jo. Po më dukesh original si kur e lupa në reklam të milkës. A ti qka? Erdhi dhe djali erdh. Po? Menova që ai po din diçka. Po? A sa i hitë sen. E të qartna. E ku, ku desh luta. Ha. E ti kthena. Ti e kështu e, ti ashtu e, ti zbën e ti. O qka si thash? Dhe sa ma në fund, a di qa i thash? Çka? Se mos, ki, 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 të natja thash. Po? Thash ti e debil edhe i pa përgjegjshëm si baba jot. Po? Kur buri pe atjetë. Mu, tha, po më thuj pa debil e i pa përgjegjshëm. Thash ti më shile, se s'jam të fol me ty për ty.